Zot Ibrahim, Ohri, si duket, do tjetë shtëpia ose vendi i një Ohri të dytë, nëse mund ta themi kështu pa kakofoni fjalësh. Mendoni që ky Ohri i dytë është zgjedhur rastësisht apo ka një ndikim pozitiv nga një rezultat i suksesshëm i marrëveshjes së parë të Ohrit, që në fakt i dha fund konfliktit këtu në Maqedoninë e Veriut? Pa dyshim se Ohri ka një simbolik shumë të rëndësishme për Maqedoninë e Veriut, për arsye se ishte një fillim i ri për ndërtimin e shtetit, ose mund të themi edhe rindërtimin, nëse kemi parasysh çfarë problemi kishte para saj. Dhe unë dëshiroj dhe shpresoj që edhe kësaj radhe Ohri të ketë një rol të ngjashëm, sikur në vitin 2001, kur shënoi një fillim të ri në marrëdhënien ndërmjet shqiptarëve dhe maqedonasve. Uroj që kjo të jetë edhe për marrëdhënien të ardhshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, po edhe besoj që kjo mund të ketë një ndikim për të rajonin. Në fakt, për, jo për të gjithë, ky simbolizëm, kjo lidhje midis dy ngjarjeve kaq të rëndësishme, pra marrëveshjes midis shqiptarëve dhe maqedonasve me ndërmjetësim ndërkombëtar dhe këtë herë përpjekja për të arritur një marrëveshje midis shqiptarëve dhe serbëve në fakt, ose Kosovës dhe Serbisë në këtë rast. Ka njerëz që mendojnë që kjo simbolik nuk është e duhur, a ka njerëz që nuk janë të kënaqur me atë që arriti marrëveshja e Ohrit. Në fakt, cila ishte arritja thelbësore e asaj marrëveshje të Ohrit? Unë nuk mendoj se duhet të presim një ngjarje identike me atë që ishte para 20 disa vitesh. Simbolika e Ohrit në rastin tonë është pozitive sepse hapi një kaptin të re në raportin ndër maqedonësve dhe shqiptarëve. Sipas me kjo pointa kryesore ishte rikthimi i besimit i cili kishte humbur në vitin 1991, në fakt kur u bë kushtetuta e Maqedonisë, në cilën shqiptarët u anuluan komplet. Dhe kjo gjithsesi se ka një historiat pozitiv, kuptohet, ka njerëz që kuptojnë ndryshe, po unë mendoj se duhet të shifet në një konotacion pozitiv. Për raportet Serbi-Kosovë, kuptohet se janë pak më të komplikuara, sepse bëhet fjalë për një konflikt ndoshta më i thellë sa ai që ka qenë në Maqedoni. Dhe mbetet të shifet se sa Ohri do të jetë etapa e fundit e këtij procesi të themi të rindërtimit të një normalitetin ndërmjet dy shteteve dhe dy popujve, kuptohet. Por kjo, nëse i shohim deklaratat që erdhën edhe nga Serbia, edhe nga anë tjera, nuk është se duhet të presim një çudi të madhe në Ohër, por megjithatë unë mendoj se vetë fakti që Bashkimi Evropian është i interesuar dhe shtetet më të forta, Franca dhe Gjermania janë të interesuara thellë. Unë megjithatë mendoj se kjo do të ketë një rezultat. Çfarë do të jetë rezultati përfundimtar, mbetet të shifet, por ndoshta për një rezultat aq të rëndësishëm, siç do të ishte në shkrimin e marrëveshjes, ndoshta do të ketë ndonjë vend më të rëndësishëm i cili do të kishte ndonjë domethënie më të madhe për Bashkimin Evropian dhe Parisi ose Brukseli? Po, ashtu, mendoj, Parisi, Brukseli, ndoshte Berlini eventualisht, po më tej për Brukseli, mendoj se mund të jetë ajo. E vendi në shkrimit? Po, ashtu, po, mendoj se për një proces ashtë gjatë, ashtë mundimshëm, një konflikt ashtë thellë, dhe në pamje të partë pak apërcyeshëm, nëse shohim se çka ndodhë në Serbi, dhe me thanë, kontradiktet dhe konflikti lidhur me këtë marrëveshje që është duke u zhvilluar në Serbi, bën me dije se kjo nuk mund të gjitha ashtë letë. Nga anë tjetër, edhe për Kosovën nuk është ashtë letë, sepse disa nga propozime që jepen nga Bashkimi Evropian, po edhe nga Amerika të ridiku, edhe pse ka pak nuancat të ndryshme në qasjen dhe i zgjide së këti problemi, nuk janë të lehta dhe nëse më pyet një mu, disa nga këto zgjidhje nuk janë edhe të mira, po asnjë marrëveshje
për fatë keqë nuk mund tjetë e mirë për të gjithë dhe mbetet të shife se si të përfunde kjo. E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit. Në fakt kemi pasur në 24 orët e fundit edhe zhvillime shumë të rëndësishme në Malë të Zi, ndërkohë që atje presim zgjedhje të dielën. Presidenti Gjukanovic e ka shpërndar parlamentin, ndërkohë që duke që situata në Malë të Zi është shumë delikate, ndoshta vendi është më i ndarë se sa çka qenë të kujton në fakt kohën para shpalljes së pavarësisë së Malit të Zi. Mendoni që kjo situatë do arrihet që thënë, të mbahet në kontrol, të menaxhohet? Situata në Malë të Zi është jashtëzakonisht e rëndësishme për rajonin, edhe pse është pak anash, s'paku nga perspektiva shqiptare. Megjithatë, mendoj se ka një, domethënë, një jashtëzakonisht të madhe, edhe për Evropën, si jo vetëm për ne ose për Ballkanin. Dhe kuptohet se është shumë e vështirë për raporti i forcave është i tillë që krijon mundësi për manipulime, për variante më të ndryshme. Po unë besoj se NATO-ja, me që për fatë të mirë Mali është antar i NATO-s, shtetet e NATO-s për dhe Bashkimi Evropian, do të bëjnë gjithë shka mundës që mos të lejojnë një eskalim i cili të ishte në dëm të Mali të Zi si shteti pavarë dhe si antar i NATO, sepse atje ka dhe forcat të cilët e shofin ndryshe Malin e Zi. Këtu mendoj pak edhe qëndrimi në përgjithësi i Bashkimit Evropian dhe i faktorit ndërkombëtar, ku kjo shifet ajo është qytet real politik, e cila më të fortin disi e ve në pozit më të volishme se sa që do duhet të ishte, nëse kemi parasysh historiatën e raporteve. Kjo vlen edhe për Kosovën, domethënë tani kur dihet që Serbia është agresor dhe ka bërë krime të cilat vështirë mund të pranohen për një kontinent ose për një shekull si që jemi tani, dhe tani kërkohet një sakrificë nga Kosova, e cila mendoj se nuk është e drejtë, siç është formimi i komunave serbe, domethënë bëhet një precedent me etnizimin e zgjidhjeve probleme politike. Nëse parimi etnik vjet territorializimin në fakt, edhe më keq është territorializimi, sepse atje në këtë komunë nuk ka vetëm serb. Dhe unë këtë e lidh edhe me ngjarjet në Malë të Zi, sepse është Beogradin në fakt zgjidhje e këtyre problemeve, ndryshimi i politikës në Beograd do të gjithë dhe problemet edhe në Kosovë, edhe në Malë të Zi, dhe kuptohet në Bosnjë, për edhe në Serbi, po kam bindje se faktori ndërkombëtar, sidomos Bashkimi Evropian, përsëri them, deri duke edhe Shtetet e Bashkuara, nuk dëshirojnë të konfrontohen, ose dëshirojnë të kenë Serbinë disi në afërsi, si të ruajnë raporte miqësore, që nuk është domosdoshmë e keqe, unë nuk them që është edhe diçka e keqe, po problemi është se kur problemet relativizohen dhe futen në qilim, atëherë këto probleme mund të përsëritet. Dhe prandaj shpresoj që Europa të gjejë forcë dhe të mos lejoj shpërtimin e konflikteve në Malë të Zi, po edhe gjithashtu të ndihmojnë në zgjidhjen e problemit të Kosovës me Serbinë, pa lënë hapësira për konflikte të ardhshme.